Ngeli pa punë pas mbylljes së Klanifornias, Albano Bogdo zbulon ku do e shohim. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ka zbuluar. Se së shpejti. Do të vi me një emision të tin. Aktori u shpreh se do të jetë një late night show, ku ai do të shpreh të gjitha aftësitë e tij. Do të filloj tani nga mesi ose fundi I shtatorit tek Vision Plus. Do të hap një emision timin. Jam vetëm unë. Do të bëj shumë të bukur. Do të shikoni të gjitha vlerat e mia si aktor. Të gjithë gjërat që nuk I kam shpërfaqur se kam qenë me njerëz të tjerë, do t'i shpërfaq, tha Albano.